Ja. A mu kishe mujt? Ja, kush e ka fillu lojën, është tjetër kush. Kjo e ka fillu lojën, po jo, ti do t'i dal bisht, se o të ngul këtë E, ti e pa të çfarë kam unë? Qëre, Ti të kam thënë në fillim, kur të fillojnë lojën me mua, unë e maj. Po, amo, kjo ngulet, këtë ka dalë, që, qështu, tak, edhe mu tani, po që të, Edhe tak. edhe tak, që tap, u nozën në ngulet, finito. Mamacita, señorita. Çka? E, ko pa pa. Çka? Po thot, po ha dardha shumë. Qa po thu për qa është? Falë. Rrëshe kumbla. Qa rrëshe kumla? Mamacita, señorita. Qa? E ti qëtoni, pse vjen tonë? Qa rrëshe kumla? Po du maj që t'ka, mi aj që t'ka puq, po du. Unë që ta kam, se kam luj vitit tonë, unë e kam kështu një vjen këtë thjesht. E, unë e Jam jeca, pjellon vetë. No, no, unë jam njeri thjesht, atë nuk s'kam shumë pretendime. Veç bazat. Klod, Kur mu- Rreta. o Klod, të kuf për hajrë. Të na i sigurt. Era e puq, prapë piton. Unë po viti s'po më she. Qa më bo? No, jena bashkë Ani, të a po ndajt. dhe me ardha, po dhe me... Hajde. Ose ja bëj për hajrë Ej, sa mos ora. bë kësi sa ne palide. Hajde qëto? A po dhe me luj? Hajde qëto? Ja, me gisht së ma bën. Thuj të lutem, apo vje qëto? Femra me thonë të lutem, apo Ja, vjen ja, qëto? femna së në më thotë se unë qenë s'jam. Kjo si lutet kërkuj, as nuk i shpreh As kërkuj unë gjë. nuk kam qef me thomë, hajde ti këto, unë tham të Femna- lutem. Femna unë. nuk i shprehet Femna me djalit. thonë të lutem, Apo jo, Po i Benit? kam 12 vjet para teje. Oj, Benit. hajde. O, ton, femna nuk i Please. shprehet djalit. Hajde, Toni. Se po Të mi lutem, Jo, të se kur nuk Të dham lutem goja. është... Se të veç lutem, atë qetë Toni. njërë duhe ku thush Të të lutem. lutem, Toni, apo vjen? Hajde. Ton, femna nuk i shprehet djalit, apo jo, Benit? Po, po kja i bje që hajde këtu është ju njerëzore, Pse jo? qenë njerëzore. E që shto të lutem, unë ja bëj hajde të lutem. Jo, bre, hajde këtu, nuk është ashtu në bëj. Hajde këtu. Hajde, po, hajde dhe ti. A mu pap se pap? Jeta prapë. Qa për që dorën? No, Ik a që, ik, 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 a për që shpë menon, për veç... Hej, A, Okej. ik, mos më shtyj palidja. E tëmë pse më rajte që ka Leona cigare. E Leona ka cigare. Po. Hi, hi, një cigare. Ishte e vështirë me luft me të me Leonën për cigare. Jo, ka cigare se ja kam lypë dhe arditit, ja kam pa cigare. Pash zotin, a më nove për një mea. Qa? Ku gjë heq? Pasha Je shumë lart. Ti shumë e mesme. Okej, kush pa cigare? Kur mi Ti, pave ti? ti. Po, e, kur mi Po. pave ti mu? Unë ti lypa dhe pa arditin. E, kur mi pave? Ti kom po. Ti që i ma- Po. ti që i mashton shukin tënd, s'kam unë problem. E, pse më shtë në shokun? A, po tash po ik, Benita? Bye. Qa është më raj stil që e klodin si asi mangupi i rrugëve. Kështu, o që OG. Veç më ngopë se jam unë pasha të. Valla bashkë, veç mangupi si. Po, Edin. Se s'do më thonë gjo, na si tut na kërkujt, po s'jena mangupa. Valla këtë pak, o. Ha? Ka lëshona qehrën. Kush? Mangup, pse? Ju vret, djalosh. Qëre, Toni o djalosh. Djalosh veç po. se pak përshut para syve. Ja, Toni shumë o mangup me dasht. Po nuk më ka hije. Unë me himula. Kam jetë pa cigare, të është veç silët. Prit një veç pak shto. Një surprise. Po shoh që ja s'pije. Tash unë du me pa shoqen në ditë vështira, cila është shoqe e vërtet. As A Leoni të foljo të? Jo mre, u ba katërshe tash. Katërshe? E kush është tu tash? Shko bo shtu? Pesë edhe ti. Jo. Veç po shtohem, bro, s'po di. A mu dije se një sa një ka bërë mirë për dërë sa shtu njerëz në lidhje. Ja, po, valla. Ti, i vetmi Jo, ti që sa- në lidhje. Veç që ju të, veç ti dhe... Jo, di që ke pa po i venit, mu s'pa. Ama. E di që ke. Ti di që do të më mallon.